kapet njeriu më i rrezikshëm në Itali, po hante makarona, ndërsa partnerja e tij po merrej me punë shtëpie. Një nga njerëzit më të kërkuar në Itali, djali i bosit Pablo Di Lara është kapur dje në një zonë periferike të Napolit. Ai është shpallur në kërkim prej 14 vitesh dhe që nga dhjetori i vitit 2004 konsiderohej si më i rrezikshmi në Itali pas Matteo Messina Denaro, pasi akuzoi se ka vrarë disa gra në Milano, por dhe për aktivitete të tjera kriminale me plot 54 urdhër aresti të lëshuara ndaj tij. Sipas mediave italiane, kur policia hyri menjëherë në shtëpinë e tij, Marco po hante makarona dhe stika. Ai nuk ishte i armatosur dhe nuk bëri rezistencë ndaj forcave të policisë, por u shqetësua për macet. U kap ndërsa ishte në shtëpi me partneren e tij. Hante makarona dhe stika, ndërsa gruaja e tij po bënte punët e shtëpisë. Ka thënë pas aksionit shefi i policisë së Napolit. Ndaj aksionit kanë reaguar me gëzim dhe kryeministri italian, edhe ministrat Matteo Salvini, Alfonso Bonafede, si dhe presidenti i Komisionit Antimafia Nicola Mora.